Jemi kthyer tashmë në studio, jemi në pjesën e parë të argumentit, do ndalemi me atë që po konsiderohet super skandali me databazën e pagave të 630.000 qytetarëve shqiptarë. Kam një panel prej 4 ftuar, duke nisur fillimisht me lidhje direkte. Besar Likmeta nga Birn. Besar, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që na bëse live ditën e sotme. Besmir Semanaj, ekspert për sigurinë teknologjike. Semanaj, përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Mirë se erdhën në ABC Live. Gent Progni, ekspert IT, përshëndetje. Programues po ashtu, përshëndetje. Progni, mirë se erdhe. Ledio Bravo, jurist, përshëndetje. Mirë se erdhe. Ndërkohë që kemi një lajm të fundit që do na thoj Progni, çfarë ka ndodhur? Kanë dalë pagat e prillit. Pagat e muajit prill. Po. Gjithë databaza? Është 2 fishi databazës parë. Si 2 fishi? Domethënë, databaza e parë ishte 58 MB, kjo është 128 MB. Që do thotë më shumë se 630.000 qytetar? Po. Mund ta fokusoj kamera, e nxjerrën telefon të lutem? Ose mund të ketë më shumë dhëna. Kjo është një screenshot, them drejtën, sepse nuk duhet që të implikoj apo të jap dhëna më shumë. Që të mos nxjerrim emrat, normalisht. Kjo është shumë e rëndë. Nga po dalin? Them drejtën, heq çdo hipotezë që ky mund të jetë një hakerim i jashtëm. Pse? Sepse gjenerimi të dhënave dhe kryqëzimi të dhënave është e pamundur që të jetë një hakerim i jashtëm. Nëse do ishte hakerim i jashtëm, Agjencia Kombëtare e Shërbimit të Informacionit që është drejt për drejt përgjegjëse për rujtjen e këtyre dhënave, është drejt për drejt përgjegjëse për pagesa kolosale në miliona euro për ndërtimin e sistemit dhe rujtjen e tij. Është një agjenci që nuk po merr as përgjegjësi morale, jo më përgjegjësi të tjera. Kryqëzimi të dhëna bëhet vetëm aty sepse është sistemi i centralizuar, edhe nëse kanë dalë nga servrat të tjerë të institucionit, përsëri përgjegjësia është e institucionit Akshi, sepse është paguar për t'i ruajtur këto dhëna, janë dhënë miliona euro për certifikata ISO, për standardet të cilat rezultojnë të faktuara që nuk janë përmbushur. Nëse do kishim standardet për cilat janë paguar, janë dhënë pagesa maramëndse, ne nuk do kishim këto data breach. Institucioni vetë nuk ka lajmëruar në institucione tjera që ka pas në këto periudha një data breach, një ndërhyrje nga jashtë, sepse duhet kishte lajmëruar institucione tjera. Në fakt si funksionon çdo ndërhyrje, çdo transferim që mund të bëhet lihet shenja apo jo? Normalisht që është i gjurmëshëm. Ndizet një dritë e kuqe në servera, nëse janë plotësuar standardet. Sepse ne po shohim që nuk janë plotësuar standardet. Nëse do ishin plotësuar, do ndizet një dritë e kuqe, do lajmëroj eksperti apo IT-ja e institucionit dhe automatikisht do bënte mbylljen e këtij aksesi. Gjë që nuk rezulton, sepse nuk kemi një ankimim të institucionit në polici apo në prokurori, nuk kemi një lajmërim, është detyrim ligjor të lajmërohet popullsia që ka pasur një data breach, nuk i kemi të gjitha këto. Pra do të thotë që është një rrjedhje e brendshme, një abuzim me fondet tona, një mos plotësimi standardeve, do me thënë kjo është 100% mos plotësimi standardeve për cilat janë paguar miliona euro. E kuptoj. Kjo është sa i takon pjesës sigurisë. Likmeta, më thuaj, cili mund të jetë qëllimi? Po qëllimi, sepse, do me thënë, sigurisht qëllimi nuk është i moralshëm ose i virtytshëm. Në këtë rast kemi një thyrje të besimit publik, që vjen nga institucioni kontrollues, siç tha dhe Genti, janë investuar 10 miliona euro për ndërtimin e këtij sistemi nga Akshi. Me informacionin që kam unë, qeveria shqiptare paguan dhe rreth 1,5 milion euro çdo vit për të siguruar këto serveret e Akshit, dhe nuk kemi një produkt, domethënë, që funksional për sa i përket sigurisë kibernetike dhe menaxhimit të duhur të dhënave. Ka dy opsione, ose sigurisht që mund të jetë hakeruar ose mund të ketë një ndërhyrje të jashtme në rrafshin teorik, ose që këto dhëna mund të jenë të rrjedhura nga, le të themi, nga zyrtar ose nga pjesëtar, që me persona që janë kërkuar me përgjegjësim për të ruajtur ato. Historia na tregon në Shqipëri që shansi të dytës është shumë më i madh. Që në vitin 2013 ne kemi pasur skandale për sa i përket të dhënave të qytetarëve dhe të bizneseve, kemi pasur një skandal për sa i përket databazës së tatimeve në vitin 2013-2014. Kemi pasur
atë që ka qenë edhe më i madhe për sa i përket dhënave të patronazhistave që doli gjatë zgjedhjeve, po ka pasur dhe problematika përpara me databaza le të themi dhëna sensitive që janë bërë publike të qytetarëve shqiptar. Dhe kjo është që i bën le të themi atë kapakun për sa i përket sasisë të dhënave që janë konfidenciale ose janë sensitive të qytetarëve që bëhen publike. Kjo është një tipar kryesisht i vendeve autoritare. Ne kemi parë që vendet demokratike, dhe pse janë shumë më të hapura për sa i përket dhënave që bëjnë publike në mënyrë proaktive, themi vendimet e gjykatave ose sa i përket dhënave që mund të i bëjnë qytetarët të i mbajnë në kontroll ose të i bëjnë llogaridhënëse institucioneve, janë shumë më të hapura se Shqipëria, po kur vjen puna për dhënat sensitive i ruajnë me shumë kujdes. Kur vjen puna për shembull për vende që janë të mbyllura, ne mund të shohim në Rusi ose në vende që kanë autokrate, ka një lloj trafikimi të dhënave të qytetarëve që përdoren për interes personal, për interes privat ose për t'i shantazhuar. E kuptoj. Për interes privat për të shantazhuar, mund të ketë subjekte të caktuara, qofshin këto edhe politike, apo subjekte të një lloji tjetër, që mund të kenë interes për të patur akses në këto të dhëna, për t'i përdorur për shumë çka, patronazhistët, për shembull, databaza i doli për patronazhistët ishte në interes të një subjekti politik, po të tjerat. A mund të kenë rrjedhur në të njëjtën kohë, apo vazhdojnë të rrjedhin kohë pas kohe, dhe në rast se kjo e prillit ka dalë sot, për shembull, pra është rrjedhje e re. Si ka mundësi në momentin që është një skandal shumë i madh që po flasin gjithë, kur sot duhet nisin hetimet? Kush merr guximin ta bëj? Kjo është pikpyetja. Po. Kjo e prillit është publikuar sot, por nuk është e thënë që pra këtë duhet, nuk rrjedh, nuk del sot. Nuk është e ekstraktuar sot. Domethënë, unë nuk e kam hapur akoma si fajl, po me atë që kuptoj unë si ekspert, nuk është ekstraktuar sot. Unë mendoj që databaza është shumë herë më e madhe se kaq. Thjesht po nxirret pak nga pak. Duke parë edhe databazën e muajit e kaluar, domethënë, patronazhistëve, ne pam që aty kishte kryqëzim të dhënash ndërmjet disa serverave shtetëror. Dhe këto servera shtetëror centralizohen vetëm në një institucion që është Akshi. Që është Akshi. Asnjë institucion tjetër nuk mund t'i kryqëzojë. Për çështjen e patronazhistëve u akuzua Jo Albania asë kohë. Është e njëjta gjë. Është e njëjta gjë. Ata janë administratorë, jo që ta sqarojmë për publikun, se është më njohur Jo Albania sesa Akshi për publikun e gjerë. Janë të njëjtat servera. Të du të them që a ka gjas me qenë sa aso kohë u fol që përveç asaj databaze që ne pam për patronazhistët kanë rrjedhur dhe databaza të tjera? Si shpo flitet për kredit, llogarit bankare, apo këtu edhe egzagjerojnë? Nëse ka qenë aksesi për të kryqëzuar të dhëna, është e sigurt që kanë rrjedhur të gjitha dhëna. Që do të thotë mund shkojmë shumë më tepër në të ardhmen. Kur preket interesi, besoj do publikohet. Semanaj, më shpjego të lutem si normalisht një shtet serioz ose institucione serioze i ruajnë të dhënat, si i bëjnë ato të patransmetueshme. Dhe mënyra se si i ruajmë ne, është lehtësisht e transmetueshme? Pikë pari duhet të kemi klasifikim dhënësh dhe me sa kuptoj të gjitha dhënat klasifikohen në mënyrë të njëjtë në Shqipëri fatkeqësisht. Në ana tjetër duhet kemi sistemet të cilat monitorojnë data leakage. Ashtu siç e tha dhe zoti Progni, në momentin që kemi pas një rrjedhje dhënash, sistemet e sigurisë të implementuar, të cilat duhet të ishin implementuar dhe të cilat pjesa më e madhe kompanive private i kanë, duhet të njoftonin personat përgjegjës. Në kuadër të skandalit që punon, besoj nuk e di jeni të informuar, por në mediat shqiptare sapo doli emri një personi i cili ka bërë, useri një personi i cili ka bërë ekstrakt të dhëna. Dhe duke bazuar të ky user kemi dy skandale gjigande. E para, Ministria e Financave dje refuzoi që këto dhëna mund të kishin dalë nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Ndërkohë, useri në fjalë është nga Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve. Dhe skandali më i madh. Si verifikohet kjo? Tek fajli është. Tek fajli, na sqaroni pra se ne si jemi IT. Dhe skandali më i madh është, sipas informacioneve që unë mora duke pyetur, personi në fjalë ka dalë në pension në vitin 2019. Pra zonja e nderuar nuk ka akses si person mbi këto dhëna. Pra kemi një keq përdorim të userit të dikujt. Paktën kjo flitet në media, kjo është dhe informacioni që mora në mënyrë shoqërore miqësore nga Shqipëria. Pra kemi dy skandale. Po, mund të na e tregoj, e ka agenti, kamera e fokuson ndërkohë? Po, vetëm mbaj drejt telefonin? Në fajlin e... Jo, qarkulloj me gish, po ndërkohë mbaj pak më drejt që ta fokusoj kamera. Në fajlin e publikuar, nëse futemi të properties i fajlit, të dhënat e fajlit, kemi një
Se nuk dua ta publikoj emrin. Jo, mos publikoj emrin. Ajo emri sa ishtë përdorur, do më të fajli sa ishtë përdorur, nuk është zonja. Tani, ne si ekspert du të asjerojmë dhe një gjë, që përveç skandali që po thotë zoti Semana që ajo nuk qenë ka asë në punë aktualisht, ka të në pension, du të shpjegojmë edhe një gjë, që ky detaj është i editushëm. Në që kuptim? Në kuptimin që dikush edhe mund ta ketë edituar, ka vendosur një emër çfarë do edhe. Kot. Mund vendosë timin tëndin. Unë them që është gjuna që ta publikojmë edhe ta antemojmë zonjën. Që s'ka punë fare, s'ka lidhje fare. Sepse tu kanë rënë standardet, domethënë. Po se mana? Prandaj nuk përmenda emra, ndërkohë që pothuajse gjitha mediat kryesore në Shqipëri kanë nxjerrë emrin, ndërkohë që ky person flitet që është në pension, është totalisht e padrejtë që të përfshihet në një gjë të tillë. Dhe ashtu siç tha dhe zoti Probni, duhet të kemi. Po që zonja në fjalë ka të drejtë që të bëj padi penale për këtë. Apo jo, bravo. Normalisht. Useri duhet të ishte ndruar. Çështje vërtetime. Useri duhet të ishte bllokuar. Useri duhet të ishte bllokuar. Kemi nuk është bllokuar ende? Edhe pas publikimit? Nuk e dim. Nuk mund ta dim këtë pjesë. Nuk kemi akses, por ka edhe një problem shumë kryesor. Shumica një pjesë e madhe e mediave, një pjesë e madhe e ekspertëve mundohen të lëjnë akshin jashtë kësaj pjese. Të gjithë qytetarët dhe ekspertët duhet të kenë qartë diçka. Të gjithë IT-t e Republikës të Shqipërisë varen tek akshi. Të gjitha sistemet e IT-t të Republikës të Shqipërisë mbahen nga akshi. Është i vetmi institucion i cili mund të kryqëzojë dhënat. Dhe të gjitha institucionet aktualisht e kanë pranuar publikisht të kemi kryqëzim të dhënash. Për sa kohë kemi kryqëzim të dhënash, personat që kanë nxjerrë këtë informacion kanë pasur akses të plot në shumë databaza. Dhe kjo që ka dalë është thjesht maja e icebergut. Nesër pas nesrit mund kemi nxjerrjen e pronave çdo personi, nesër pas nesrit mund kemi nxjerrjen e llogarive bankare, kredive etj. Pra nuk e dim nëse këto persona i kanë marrë këto dhëna, por për sa kohë kanë arritur të kryqëzojnë të dhënat, kanë pas gjitha mundësi teknike që këto dhëna t'i kenë në dispozicion. Që do të thotë në një farë mënyrë çdo qytetar shqiptar duhet i ketë të grumbulluara të dhënat në një institucion të vetëm siç është akshi, apo jo? Dhe derisa ka dalë këto, ne duhet besojmë se ka dalë dhe pjesa tjetër, ajo llogarive bankare, kredive, këto që po përfliten spaku dhe shumë të dhëna tjera. Mund të ketë dalë, teknikisht është shumë thjesht e realizueshme. Për sa kohë një person ka akses në një numër të caktuar databazave dhe kryqëzon dhënat e këtyre databazave, të gjitha mundësitë teknike janë që të ketë dhe shumë informacione të tjera të cilat akoma nuk kanë dalë dhe shpresoj dhe dëshiroj që mos të dalin. Dhe nëse janë, dhe nëse personat në fjalë i kanë, do të bëja thirrje që këto informacione mos të shpërndahen për publikun, sepse kemi lëshuar një shigjet e cila nuk do kthehet pas. Është e kotë, e ka gjithkush në telefonin e vetë. E ka gjithkush. Nuk besoj se ka më qytetarë në Shqipëri që nuk e ka në telefonin e vetë. Nuk e di nga sa vetëm ka ardhur mua në telefon. Personalisht mund ta kem marrë nga 10 persona të ndryshëm, pasi në një studio tjetër televizive thash që nuk dua të kem një informacion të tillë, megjithëse nuk e doja. Mbi 10 persona më dërguan në WhatsApp. Kjo është pra, është lehtësisht i aksesueshëm. Likmeta, ne nuk e kemi ngjarje të rekta, apo jo? Patëm të parën, atë të patronazhistëve. U ngrit zëri shumë, u konsiderua skandal. Çfarë ndodhi? Deri ku shkoi hetimi? Do të thënë keqpërdorimi i dhënave personale dhe të dhënave sensitive në Shqipëri ndodh gjatë gjithë kohës në mënyrë aktive nga partitë politike. Mund t'ju kujtoj vetëm që dhënat që rrjedhin nga sistemi Teams, që është shumë lehtë i gjërmueshëm, gjatë gjithë kohës publikohen dhe përdoren për luftë politike nga partitë politike ose rridhen në media për të ilustruar artikuj mbi persona të ndryshëm që mund të jenë lidhur me krimin e organizuar ose jo. Domethënë, edhe sisteme që lejnë në mënyrë të dukshme gjurmë se kush mund t'i kontrolloj. Ka pasur dhe raste kur personat larguar nga policia mund t'jenë përdorur emrat e tyre për t'hyrë në sistem. Ajo që kemi vënë re në për shembull policia që ka pasur një hetim para 2-3 vjetësh për sa i përket keqpërdorimit të sistemit Teams dhe kontrolleve që bëhen, sepse kjo nuk mund të vi vetëm, domethënë duhet mendojmë dhe anën kritike të gjës. Kontrollet e sistemit Teams mund të bëhen dhe mund të instigohen dhe nga krimi organizuar, jo vetëm nga partitë politike që i keqpërdorin. Ai rasti i patronazhist dhe mënyra se si ka reaguar politika ndaj të dhënave sensitive në këtë rast ka qenë totalisht e papërgjeshme.
Do me thënë, të thuash që të dhënat e kartës identitetit dhe të dhënat personale, do me thënë, në lidhje me punësimin e tjera, kur bëhen publike në mënyrë masive, nuk përbën risk për qytetarin, kjo është ose t'jesh naiv për teknologjinë dhe mënyrën se si funksionon ajo, ose t'jesh i papërgjegjshëm ndaj, ose nuk mund të kesh një ndjesë llogaridhënie ndaj qytetarëve që të kanë votuar në pushtet. Bravo, si u veprua me hetimin e parë, çfarë parashikon ligji? Në fakt, hetimi parë tregoi papërgjegjshmëri jo vetëm nga politika, po edhe nga organet e prokurorisë. Pari Spaku që e dërgoi për hetim në prokurorinë e Rrethit, dhe më tej prokuroria e Rrethit që e trajtoi hetimin vetëm se përket medias që publikoi databazën. Ndërkohë që lapsi i syri dosja procedohen penalisht. Kushdo që ka një nivel inteligjencë edhe nën mesatare e kupton që ato nuk janë databazat prodhuara nga mediat, media mund të ketë bërë publikimin, por përgjegjësi real për nxjerrjen e atyre databazave patjetër që shkon nga institucionet shtetërore. Dhe në rastin e asaj databazë ishte edhe më e thjeshtë sepse dihet që të gjithë ndërthurja, siç e tha dhe zoti Prokni, mund bëhet vetëm në Albania që administrohet nga Akshi. Dhe në ndjenin time, drejtoresha e Akshit as nuk është rritur për të pyetur sin Spak, sin prokurorit të Rrethit. Fare, për rastin e patronazhistëve. Për rastin e patronazhistëve. Dhe janë hetuar vetëm mediat. Dhe ndërkohë dhe publikisht paktën Partia Socialiste e mori si diçka qesharake në kufit e normalitetit që i shërbeu pastaj partia për të ardhur në pushtet. Qesharake, e përshëndeti, e proriti dhe i shkruajti heroj. Pra tregoi papërgjegjshmëri të theksuar. Të ndershëm me këtë. Dhe tashmë pasi ndodhi ajo, unë besoj se çdo punonjës i drejtorisë tatimeve këtë e konsideron shumë të thjeshtë nxjerrjen e kësaj databaze kundrejt një pagese dhe unë di plot raste që shoqëritë tregtare mund të kenë interes për ta pasur këtë lloj databaze. Në rastin më të fundit, si do duhet të kishte vepruar organi i hetimit? Pra, ka një numër institucionesh të kufizuara që kanë akses, ka një numër punonjësish po ashtu të kufizuar që kanë akses, apo jo? Për mendimin tim, që kjo bë publike, prokuroria duhet të kishte zbarkuar në të gjitha ato institucione që kanë akses ke kjo databazë, duke filluar nga drejtoria e tatimeve te Akshit. Njëjtën gjë duhet kishte bërë dhe komisioneri për mbrojtjen e dhënave personale sa i përket hetimit administrativ. Për sqarim, kam komunikuar ditën e dieshme, u dërgova dhe email, nuk më kthyen fare përgjigje që të kishin një pranocim. Këtu pritet sa herë ndodh një skandal, ta dalin media. Nuk është zgjidhja të dalin media drejtues institucionit. Zgjidhja është që të kryej veprimet në mënyrë imediate dhe mos bëjnë thirrje në televizion që qytetarët mos shpërndajnë informacionin. Ti duhet që ta bllokosh këtë me të gjitha mjetet që ke në dorë si institucion shtetëror. Po si ka mundësi që nuk bllokohet akoma? Se për shembull për patronazhistët në një moment ka kushdo atë, në momentin që ka kushdo. Jo, u arrit për patronazhistët që të mos shpërndajnë, u bllokua në një moment, po pas shumë kohësh, pasi i morëm gjithë dhe i pam gjithë. Shiko, nuk mund të bllokohet asnjëherë sepse si databaza e parë se ky është rasti i tretë. Kemi pas një rasti i parë ka qenë databaza e gjendjes civile, e cila është shitur gjërë në Deep Web. Po, dhe u harua kjo, ke drejt. është shitur në Deep Web, është shpërndar në Deep Web, gjërë të cilën institucionet shqiptarë nuk mund të blokojnë kur. Kemi databazën e patronazhistëve, që më shumë u morën me komentet se sa me problemin, dhe sot fajtori është jetim. Janë mbyll jetimet, është anetemuar portali, është arritur deri aty sa u kërkua dhe blokimi i kompjutrave të portalit, tu ta themi. Edhe sekuestrimi, po po. Edhe sekuestrimi i telefona. Ndërkohë që në servrat ku janë ato dhëna, nuk është bërë as blokimi i servrave, as heqja e aksesit, as dorëheqja e titullarit, as ruajtja e logeve që janë falje që ruajnë çdo sekond se çfarë ndodh në ato servra, nuk është bërë asnjëra nga këto. Nuk janë thirrur as persona që kanë akses nga prokuroria. Sot kanë kaluar nga janari në dhjetor, kanë kaluar pothuajse një vit. Është shumë e thjeshtë për një ekspert të bëjë bombardim në hard disk, të fshi loget dhe nuk zbulohet kurrë. Pra, nuk kemi një dëshirë për të zbuluar këtë rrjedhje të brendshme, po thjesht japim disa përgjigje sa për të thënë që ne po bëjmë diçka, duke qenë se populli nuk e kupton realisht çështjen, sa teknike dhe sa probleme është. S'ka kulturë për mbrojtjen e dhënave personale dhe kjo është fatkeqësia më e madhe se ne nxjerrim kështu si për lojë, ndërkohë që ato mund të shfrytëzohen në praktikë terroriste. Pra nëse s'arrim dot të burimi se Një pyetje përgjithëse. Nga gjithë përfaqësuesit e qeverisë dje kam dëgjuar fjalën kjo është thjesht një çështje ose problematik ose skandal social, por kjo nuk është një çështje e sigurisë kombëtare. Likmeta, më thuaj, është një çështje e sigurisë kombëtare deri ku mund shkojë abuzimi? Se nuk flitet për 10 persona, 20, 30 apo 100.
Po, shkelje e privatësisë sigurisht që është, më thënë. Nëse mund të përbëjë çështje sigurie kombëtare, nëse to dhënat mund të përdoren, le të themi, nga një fuqi jo dashamirëse për të shantazhuar palë të treta, për shembull punonjës ose të administratës e tjera, kjo mund ndodhi, po nuk hyn në harkun e ekspertizës time. Po të paktën një shkelje masive e privatësisë së qytetarëve kjo është. Dhe për këtë ne kemi institucione, kemi rregulla. Fatkeqësia e madhe e Shqipërisë është që dhënat që duhet të jenë publike për le të themi për llogaridhënien e qeverisjes na mbahen sekrete. Dhënat që duhet të jenë private të qytetarëve bëhen publike. Ky është absurdi i këtij vendi, domethënë, vetëm të jenë sa më transparent qeverisja, bëhet transparencë për jetën private të qytetarëve. Ky është problemi më i madh. A pat ju, le të përgjigjet gjithsecili nga ju, se gjithë kemi ndjekur çështjen, të merrni ndonjë mas për institucionet posaçme, për të dhënat posaçme deri më tani për ndaluar rrjedhën, transmetimin e tyre. Sepse për shembull, në rast se do dalin të dhënat, do t'jap 3 raste. Po flas koto të keshit. Dikush mund të ndërhyj, mund të fikë dritat, mund të bllokojë hidrocentralet. Ka një problem, them drejtën, që në këto mund të shkaktoj kolaps apo jo. Mora vetëm një shembull. Ka një problem. Po e shija me vëmendje databazën e dieshme. Disa institucione nuk rezultojnë. Pra do të thotë që kjo databazë është më e madhe se që është publikuar. Kemi disa institucione apo biznese private apo SHA që nuk rezultojnë në listë. Kemi një rast, po t'jap një shembull konkret të duplikimit të një personi. Është një vajzë para pak kohësh në gusht, është publikuar në media, një vajzë ka shkuar të regjistrojë fëmijën sapo lindur dhe nuk e ka regjistruar dot se ishte duplikuar identiteti dhe ajo gjendej në Gjermani. Dhe as nuk bëri dot regjistrime martesës, as regjistrime e fëmijës. Ishte duplikuar dhe personi rezultonte sipas dokumentave në Gjermani. Pra kemi raste që janë prekur të dhënat personale. Domethënë nuk është aq e thjeshtë sa thjesht një foto e një kartë identiteti. Kemi rast tjetër që kryqëzimi këtyre të dhënave ka çuar në nxjerrjen e sekretit shtetëror që janë punonjësit e Akshit. E Shishit. Nëse ne kryqëzojmë këto 2 databaza me të parën dhe të sotshmën, ne kemi një nipt të Shishit të pasqyruar. Nëse kryqëzojmë me niptet e databazës së vjetër, po ma zgjidhni se mana ndërkohë se kanë ndërhyrje? Po. Ne na det gjithë lista e punonjësve të Shishit. Emër mbi emër. Që normalisht është sekret. Normalisht është sekret. Sepse po më njohën cilët janë agjendat dhe na dalin shumë sekrete që më fal, po edhe agjendat tjerë që infiltrohen për operacione të ndryshme. Edhe zëri pagave i Shishit është i tillë që nuk duhet dalin emrat e punonjësve. Është një telebingo për shërbimet informative të shteteve të tjera. Nëse mund të ndërhyj. Unë ka që dje që kam gujtë... Më falë, se Manaj vetë Shishi duhet kështë një reagim shumë të fort në këtë moment, apo jo? Po, unë ka që dje që në momente pare që kam gullë në media me shkrimit e mija që është cënuar siguria kombëtare. Dhe nuk është thjesht që kanë dalë dhënat personalet personave. Ideja është që personat të rëndësisë të veçantë, që në listën e pagesave janë si të panjohur anonimos, në listë ka në numrin ID-s, ato që po thonte edhe zoti Progni. Dhe aktualisht të gjithë qytetarët shqiptar, me një search të thjesht Exceli, mund të dinë kush janë agjentët që shteti shqiptar paguan. Tani nuk e di kujt mund t'i themi thyrje ose rrezik të sigurisë kombëtare më shumë se kaq. Pra aktualisht shërbimet dashakeqe, jo partnere, kanë listat e gjithë agjentëve shqiptar, kanë dhe pakesat e tyre. Pra nëse një agjenci dashakeqe e një shërbimi sekret donte josht një tër personat që punojnë për shtetin shqiptar, për shërbimet shqiptare, ka shumë të thjeshtë sepse di dhe listën e pagesave. Jo thonë të fishin, tre fishin dhe kryen punë. Të t'jap dhe një fakt tjetër, që dalja e një sasie kaq të madhe të dhënash kompromenton dhe algoritmin e gjenerimit të ID-ve personale. Numri personal. Numri personal është një numër që të shoqëron gjithë jetën. Sa ndron pashaport, kartë identiteti, pa ndryshush. Patent, çdo gjë është e lidhur me atë numër personal. Dhe dalja e gjithë tyre dhënave, me emër, mbi emër, atësi, mëmësi, datëlindje, kompromenton algoritmin që është sekret shtetëror i gjenerimit të këtyre dhënave. Që do thotë, një person dashakeq me një kompjuter të mirë mund të gjenerojë numër personal të persona që s'kan lindur ende.
Pra është kompromentuar e gjithë kjo siguri. Dhe kjo zgjidhet vetëm nëse ndrohen të gjithë ID-t personale të popullsisë. Të qytetarëve shqiptarë. Që është dëm jo miliona, po mund të shkojë edhe më të se miliona. Një person i cili ka gjithë të dhënat e mia, ka ID-n time, çfarë mund të bëj? Një njeri, ndoshta jo me qëllime kaq të mëdha, për të përfshirë masën, po për të më dëmtuar mua ose për të më keq përdorur. Të t'jap një shembull. Çfarë mund të bëj me të dhënat e mia? Mund të hap llogari në banka virtuale, online, po, në portofole virtuale Bitcoin, në kompani offshore mund të hap. Kompani bastesh, që ti mund të qarkullojnë shumë lek në emër tënd, që ti nuk e ndjeni, ti aplikon për një vizë një shtetit të madh, që ka informacione kudo. Amerikë për shembull. Dhe të anullohet viza. Kjo është më elementarja. Kjo është, po e marrë kështu, minimumin e... Me thjesht mund të... Kështu që... Po se manaj, ke në ide tjetër? Kjo është më minimalja deri tek vjedhja totale e identitetit, pra klonimi i kartës të identitetit të tjerë, sikur kemi edhe raste në Shqipëri të denoncuar nga misionet të ndryshme, ku personat vjedhin identitetin një personi dhe duke pasur këtë identitet mund të kryejnë krime, akte terroriste, pastrim paraje e tjerë, dhe gjitha barra ligjore do bjerë mbi ju si personi të cilit i është vjedhur identiteti. Thjesht duhet kuptoni diçka, sa e shejtë është insurance number, numri i sigurisë në Amerikë. Pra është numri i cili nuk mund të shpërndahet dhe nuk i jepet askujt. Ne në Shqipëri nuk kemi insurance number, por kemi numrin e kartës të ID-s, që e përdorim për të loguar që nga Albania ku marrim shërbimet, të patenta dhe çdo shërbim që lidhet me januari ton si njëri. Në takimin e kaluar bashk më ke folur për shitje në dark web të rreth 4.000 apo 40.000, më the, nuk e kujtoj mirë, të dhënave të qytetarëve shqiptarë që besoj se kishin rrjedhur nga një spital. Atëherë po. Çfarë ndos në rast se këto të dhëna kalojnë dhe shiten në dark web? Janë masive tani, janë më të plota me çdo gjë. Nuk ka nevojë të shiten në dark web sepse i kemi dhënë pa pagesë. Por një ndër... I marin falas, po thua. Po, një ndër arsyet që unë besoj që nuk është hakerimi jashtëm është dhe ky. Nëse do ishte hakerimi jashtëm, personat që bëjnë hakerimin do donin ta përdorin për biznes. Pra këto të dhëna do venoseshin në dark web dhe personat interesuar do i blinin. Pra do gjeneronin të ardhura financiare. Aktualisht në Shqipëri nuk kemi venosje në dark web, sepse nuk ka nevojë të jetë në dark web për sa kohë është falas, dhe automatikisht na rezulton që këto të dhëna kanë dalë nga institucionet shqiptare. Fatkeqësisht kanë dalë nga institucionet shqiptare. E kuptoj. Du ta përsëris, pra them drejtën që nuk janë respektuar standardet. Pra janë paguar miliona euro dhe nuk janë respektuar standardet, duhet të mbaj dikush përgjegjësi. Ma bëj pak diferencën, të lutem, të atyre quhen skedulina dhe Excelit ku ruhen, që normalisht nuk duhet ruhen në Excel? Jo, s'ka lidhja, jo, se edhe reagimi... Pra cili është sistemi pa transmetueshëm, që nuk mund të marrësh me USB, nuk mund të kalosh në rrjetet e tjera si këto? Doja ta thoja edhe në fillim. Reagimi institucioneve i dieshëm, për mendimin tim është... Më falë, për saktësim, pritet një konferencë për shtype kryeministrit Edi Rama dhe drejtoreshës së Akshit, pas pak. është qesharak, sepse të kapësh në fajle, ose në mënyrën si kanë dalë, do të thotë që ti do të heqësh vëmendje. Nuk mund të thuash që kanë dalë në Excel, nuk janë të shtetit. Sepse konvertimi i fajlit, pasi është eksportuar nga databaza, mund të bëhet në 200 prapashtesa të ndryshme. Exceli është më i përdorshëm nga shqiptarët dhe është më i aksesueshëm, më i thjeshtë për të hapur. Për search-in, sidomos është më... Nëse do ishte HTML, do e kishin pak më vështirë shqiptarët për të hapur dhe nuk do e kishin parë shumë persona. Do më thonë, kapja në çfarë formati është fajli është qesharake. E kuptoj. Dhe reagimi i Akshit ishte për mendimin tim i turpshëm. Shiko, unë nuk kam asgjë personale. T'ju ndërpres pak sepse fillon konferenca për shtype zotit Rama, e ndjekim pak bashkë se besoj ka interes për gjithë se çfarë do të thuhet. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.